Men han hade alltid sett att imorgon ska jag bli fin. Persin mjöl kan bli fina nere marigones. Eller jag kretaria. Eller jag kan bli fin persin mjöl. Jag kan sitta och varka nere på mig. Nere på sig. Nere på tiden. Nere på tiden. Gått till dömnen i mig. Kött till dömnen. I morgon blir. Arken kan så att jag kan sitta en dörr. Men jag trivar inte trist. Kipo nun. För att stötta och stötta. Jag kan bara stötta och stötta. Jag kan bara stötta. Asta kishtin pun dhe që rrënë, thëtë po, kje qeveri, kje pa ka vjetë me dhënë tërhejë që kryë një javë ditë. Kjo në kishë për popël kë, po për në kishë për popël kë. Kështë kishë pas dëshirë ti me konë qeveri? Mishtin dhe qeveri të tërhejë që punën për kjo shtetë se kjo shtetë në kë, po kjo shtetë për shtetë e kjo, shtetë e për shtetë. Që urën, pëse kanë marë urën ati me Trevisë? Kjo loj politikër, jo pëjmë shelëm, jo dëdhë marë vërsh, jo ka mu mbilë, jo ka mu qenë ura. Kjo loj politike me Serbi. Po mendon që është loj politike me Serbi? Me Serbi. Kjo loj politike me Serbi. Kjo ma shumë po bujnë atje me Serbi se betonë këtu në Kosovë. Po mendon që kërë ministri i Kosovës ma shumë po bujnë me Serbi se me Kosovë? Po. Pse e ki këtë mendim? Pse s'pa përnën që rëzatë kjo? Qëka kishe? Ku i murë kjo mëra në dhaltitë, ku i murë që e bli shpinë 500 mjera ka bli shpina njëra i orës. Marigones, edhe e kretaria, edhe e ka blirë shpinë 500 mjera, e ka qitë arke në Kosovë dhe ka qitë në zërë. Jo, s'kim pare, jo, dhe librat me blirë me pare, jo, qeverian në të shumë më pare për shkolla. Që kjo është krize, që kjo është pak në qi, kjo, sërë kjo. Po me ndonë që me pare qytetarve po investojnë në të natyre? Krejt. Kje që e morë ka njerë për me, njerë për së, njerë për atinë, njerë për atinë. Gënë të dëminën jemi, që të dëminën e morën e blenë hargjitin. E kanë qitë arke në Kosovësën, unë zera kanë qitë. Kja qeveri, kjo dhëtë mund arguë me njerë se kjenë në këpërnikë për popëllë kjo. Se veç për vejët e këta. E lezin gjipët të zagartë e shkujnë për masë, Kënë e pinë kopën në rëgo, e pinë anena për Brezevisë, e pinë anena për Sharët në kopë e pinë atyë, duke shkënë edhe me nxesë në hanë atyë. Me po, se si e për gjipit vetaj, për parët poplës. Sa është kërë, nuk është kërë për poplët, nuk është kërë në kopënit për poplët. Rajke, këtë borë dhe nërë minisër, Zdo lojë tha edhe zdo mahalë këmë i mështi kanë njën punë, ahtë njën në ki kanë si punë. Rëndime që i kanë jepë nuk i u kanë në punë? Ahtë njën, tha zdo mahalë, zdo lojë tha kanë njën, tha këmë i cëgatën e vetë, tha në për dyrë, tha këmë i mështi tha kanë njën pishpije, kanë njën në personë në punë. Ato i shkonë rranë, ahtë njën në ki ka përmbushtu, ahtë njën. Këndi kishe votu të qëtash? E shabatua këto, këtë kretonën me Trevisa i Bedri Hamza. Qëtë e shabat kërë minister? A me ndonë që i kësh punu për bandin? Po, aj, po. A din që këtët më shumët, unë pjellim i muën ka 30 tëra. I tha në Evropa, sa unë e tha që që sile dhe se betha kom, Këmë e botha një qenerën, me një qenerën edhe med një qenerën, se 30 i kam pa marën pëllim. Ja boni një qenerën që ke bedri Hamza. Aja është për... Qaj është për popëll është? Se kjo është e mali zikë tina, nuk e besohet tina. Kjo mali zikë, konë përga, konë kjo lidhe me servijërë, kjo sërë kjo, nuk është kjo për... Në kjo është kjo për popëllë kjo, në këpër nëjtë.
ska få nog kurser, sen ska få.